Vitet e fundit apartamentet me qira ditore janë duke konkuruar në tregun imobiliar. Shumë turist zgjedhin këtë lloj mënyre akomodimi për shkak të kostove më të ulta se hotelet, por edhe udhëtimet e biznesit kanë nxitur këtë lloj tregu. Në këtë shërbim nuk operojnë vetëm shqiptarët, por edhe investitorët e huaj kanë parë leverdi në këtë biznes. Ishte koha e pandemisë kur Elona e detyruar të punonte nga shtëpia, vendosi të listonte apartamentin e prindërve të saj në internet për qira ditore. Eksperjenca ime me Airbnb ka filluar gjatë vitit të pandemisë dhe kam nisur shumë parë thjesht me një apartament shumë modest, të cilën e kisha në pronësi të prindërve të mi. Ajo tashmë ka në menaxhim 20 prona dhe ka kthyer në biznesin e saj. Së bashku me Elonën, shumë shqiptar kanë zgjedhur të japin apartamentet e tyre për qira ditore, duke përfituar nga kërkesa e lartë e tregut. Gjithashtu, shumë individ marrin apartamente me qira për t'i lëshuar më pas me qira ditore. U bë prona e parë, u bë prona e dytë dhe pastaj kuptova që tregu kishte nevojë për menaxhim. Kërkesat ishin në rritje, apartamentet të publikuara në Booking dhe në Airbnb ishin në rritje. Tashmë në këtë vit që ne flasim janë mbi 15.000 apartamente të listuara në Booking dhe në Airbnb. Por së bashku me qytetarët shqiptar, shumë investitorë të huaj kanë parë përfitime nga ky treg, i cili vitet e fundit nuk rresh së pushuari. Sipas operatorëve të tregut, nëse një qira afat gjatë kushton deri në 600 euro, me qira ditore apartamenti arrin të gjeneroj deri në 50% më shumë. Që kam parë Shqipërinë si një potencial që një rritje të kapacitetit dhe të turizmit që po vjen, sa po vjen dhe po rritet nga viti në vit, dhe kanë ardhur këtu të investojnë. Po është ashtu sepse çmimet e apartamenteve janë akoma të prekshme. Pra, nëse ti do hapësh një Airbnb në vendet e rajonit ose në Europë, për ta blerë këtë apartament ose për ta marrë dhe për ta trajtuar për Airbnb, kosteja është goxha më e lartë. Sipas agjentëve të tregut imobiliar, të huat që investojnë në Shqipëri tërhiqen nga çmimet e ulta dhe taksat e lëvërdisshme. Është një magnet që tërheq të huajt. Pra sa më të ulta ti kesh taksat e pronës, aq më shumë ti tërheq investitorin apo po themi atë blerësin final të huaj. Në llogaritë që kemi bërë ne, kosto mesatare për një shtëpi deri në 100 metra nuk i kalon 200.000 lekë në vit. Turistët e huaj, por edhe profesionistë që udhtojnë për motive pune, zgjedhin opsionin e qirave ditore për shkak të kostove të ulta dhe lehtësirave që ofrojnë. Një apartament me qira ditore kushton mesatarisht 35 deri në 150 euro nata.